Islami në përmjet haditheve 4 Bonjaku, amaneti më i rëndë shoqëror Sehel i bën sad, tregon Pejkamberi pa që e qofë mbi të tha Unë dhe aji që përkujdeset për një bonjak do t'jemi si i këta dy gishtri Duke larguar pak gishtin treguës nga i mesme Si që trasmeton Auf i bën Malik el e i dërguari i Allahut pa që e qofë bitë ka thënë, unë dhe një grua dhe jane, fisnike dhe e bukur, që smartohet, që e flion vetën sa tjetë gjallë për të rritur fëmijet e vetë, dhe që inzihen faqet nga puna në djelë, do t'jemi ma afer gjenetit si këta dy gishtrinjë. Duke thënë këtë edhe transmetuesi i Jezid, si kurse i dërguari, bashkoj gishtin të reguës me të mesmin. Si që transmitohet nga i bën Abasi, pe i kamberi pa që e qofë në bitë ka thënë, Kush nga muslimanët i del zot një jetimi duke u përkujdesur për ushqimin e tij, nëse s'ka bërë ndonjë mëkat të pafalshëm, Allahu do ta fusë në xhenet si që trasmetohet nga e buhu rejra, pe i kamberi pa që a në bitë e ka thanë. Shtëpia më e dobishme ndër shtëpit e besimtarve, është ajo në të cilën të regohet mirësjelje ndaj bonjakut, dërsa shtëpia më e keqe ndër musliman, është ajo në të cilën keq trajtohet rajtohet bonjaku. E buhu rejra se i dërguar i pa që a në bitë e ka thanë, Zoti im, Unë u atërhejq vërejtjen fort njerëzve lidhur me dy të doptit, lidhur me të drejtët e jetimit dhe të gruas, e ndaloj reptësisht shkeljen e të drejtave të këtyre dy kategorive. Uhudi, kjo kodrin në rëz të cilës një grusht muslimanësh, duke mos bërë hesap shpirtin dhe gjithë të mirët e kësaj bote, nëzituan drejt dëshmorsis. Atë ditë, maja e dy syve, që më pas do të thirët maja e shigjetarve, u bëtë dëshmitare e ranjes dëshmor të hamzajt, e nesit birit në dirit dhe akrabes. E nesi pëshpëriste, ah, aroma e gjenetit, dhe buzë dridhur qante radhët në për rëz në kodrës dhe i thoshte sa dhibën muadhit, lugjeve të huhudit për endjej aromën e gjenetit. Uhudi ka qenë dëshmitari shumë gjarje. Për shembul, i rënjës shëhit të Musab i bën Umerit, pet ka Abdurrahmani pas shumë vitesh do të përkujton të atë në një iftar me të gjithat mirat e dynjas dhe do t'i bete i bukan fyt. Do t'i kujtoj Musabi, të cilit petku që ja kishin bërë që finë për shkak të varfris si mbërin deri të derit e kambët. Po qefini Hamzajt, as edhe a i shkurëtër sa sëmbrin të këmbët? A i ishte luani Allahut, nga guzimi ti drideshin jo besimtarët. Gjdo kushit druhe a ti. Ishte gjëgjaj i të dërguarit Allahut, ishte Hamzaj. A i do të përcile nga kjo bot me këmbët jashtë qefinit, si musabi. Po akrabe i cili në hud la pas vetës një djalë me flok të bukura. Fëmijës i kujtoj që një dit bashk me të atin kishë shkuar të pejkamberi pa që e qofën bitë, i cili e kishtë e pëjetur. Zemër, si që Djali e kishtë e këthyrë duke belbëzuar. Bahir, si pas një trasmetimi, i dërguar i kishtë e thanë. Zbanë, së është në regullë nëse bahir du të thosht e i dobut, i smur, pa fuqi, kurse emri hanin, kishte kuptimin e njeriu të shqetsuar me derte. Këte emër janë dryshoj me fjalet. Tani e tutje, ti do t'jesh beshir. Sa emër i bukur është kë? Kishte kuptimin i hareshëm, i përgzuar, një emër që është burimi i hares së fytyrës dhe zemërës i dërguari Allahut, pa që po i Allahut, paqja qoftë mbi të, po kthehej prej hudit. Beshiri do t'i dilte për para dhe do t'a pyeste për baban e Vajti pranë dhe dërguarit dhe pyeti, ku e kam baban? Nga goja e bekuar pejga mberike, dolen këto fjalë. Ra shëhid, Allahu e më shiroft. Beshirit lotët i shkuan rake. Pejgamberi, pa që a qofë në bitë unë dalë për anë fëmije, sepse për të fëmije ishin shumë të vlefshëm. Beshiri po qante, tani më i ati kishtë ndruar jetë. Pejgamberi, pa që a qofë në bitë, e ngu me fjalët, mos qaj, dhe i tha, që thua si kur unë të të bëhem, baba e a ishja nën, e do një gjithë tilë. Pa një për dy beshiri tha, po, dua. I dërguar i Allahut ja përgëdheli flokët, e morin prerë dhe e përqafoj fort. Qfaqe e këndshme. Nga përkujdesja dhe lutja e të dërguarit doli një rezultat i papritur. Beshiri të një më nuk belbëzonte. Ditën që beshiri ndroj jetë, dëshmitarët thonë se gjithë koka e ti ishte e thinjur nga pleqeria me përjashtim të pjesëve që kishte prekur dora e bekuar e Muhamedit pa që a qovë mbi të, të cilat kishin në ruetur në gjyrën e zezë. I dërguar i Allahut pa që a qovë mbi të, e, e kishte përqafuar birin e dëshmurit dhe ja kishte shmangur në djenjën e vetmis, e kishte bërë që të haronte se kishte mbetur bonjak. Fjala jetim në gjuhën arabe ka kuptimin e të vetmuarit si dhe një kuptim tjetër, atë të njeriu që shkon nga dalë që mbetet pas. Ka edhe të atil që thonë se fjalla jetim ndërlidhet edhe me shkujdesjen dhe hutimin, por a mundi që dikusht të mbete i gafil para të dërguarit të Allahut? Ishin vitet e para të islamit dhe a jetet që zbrisnin një pas një, u kujtonin besimtarve dhe tyrimet ndaj bonjakve. Nuk është kështu, por ju nuk sillen i mirë me jetimët. A nuk ishe i jetim e a i të dha prandaj mos e shtyp jetimi? A e ke para të që mohon ditën e logaris? Ky është a i që i dëbon ash për jetimët. Gjaferi ishte djali gjagjaj të pejkamberit pa që e qofë në bitër. I dërguar i Allahut pa që qof në bitë, i drejtoj e ati me vlaqko. Pejgamberi prit, i dha familjes së gjaferit a fat të reditor që hidhërimi i, i brendshëm të rrithë për mës lotëve të qëtësohet sa. Baba i familjes kishte e rëndëshmor në luftën e mutës. I dërguar i Allahut pa që e qof në bitë, ishte në shpinë e gjaferit e cila ishte bojatisur me një dhimbje të thellë. Sot e tutje s'ka më qarje për vlanë tim, ja filloj fjales dhe më pas shtoj. Mi sil një këtu fmijet e vlajt. Djali Gjaferit Abdullahu të regon vetë, në solën dhe u radhitëm para të dërguarit. Ishim si zëjqë të vegjil. Pejkamberi pa që e qofë në bitë bërinjë gjëtë papritur, për të sinjalizuar se jetë të vazhdonë që të qele e fytyra këtyre jetim dhe flok shprishur nga të shprimi dhe dhembja, që të ndryqojnë si një fanar, i të bojë së bashkë. A të qast gjeja që mund të mendoj e fundit ishte berberi që u qethë të flokët, edhe a i u apreu flokët, si kur nesër të ishte bajram. Gjesti që i dërguar i bëri para sahabëve me gishtrin pak të hapur, mbetet një pamje e gjallë para syve tanë. Unë dhe njeriu që i bëhet kra jetimit do të jemi në xhenet kështu. Pranë e pranë. I dërguar i Allahut paqja qoftë mbi të që zemrat të kuptojnë në sy të shohin, na tregon se njerëzit që në këtë botë përkujdesen për një jetim, që bashkëndjejnë një siklet të tij, që sofrën e ndajnë me një bonjak, do t'a gjenë vetën për në ti. I dërguar i jetim u delkra jetimve. Pe i kamberi i Allahut pa që a qofën bitë, u bëhet mburoj fëmive që e kanë humbur baban, dridhet bashk me ta kërshi qdo si kleti, ma dje nuk e haron as në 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 tyre, që i do ata më shumë se vetë vetën. Unë dhe një gruave jane, fisnike dhe bukur, Që smartohet, që e flion vetën sa tjet gjallë për t'i rritur fëmijet e vetë dhe që i nëzihën facet nga punën në djel, do t'i jemi ma afor në gjenet si këta dy gishtrinjë. E kush mund t'i kupton të më mirë fëmijet e rritur par nane pa baba se sa vetë pe i kamberi pa që aqof në bitë. Transmetohet se i dërguari Allahut pa që aqof në bitë, Një njeri u që qahej nga zëmër ngurtësia i kishtë të thënë. Për ndo një kokë jetimi, u shqendo një dvarë. Të për këdhel është kokën e një jetimi, përveç shfaqjes të dëshurisë dhe mëshirës për të, ka kuptimin edhe të të bërit që ata të harojnë mjerimin e pa krahësis dhe të qëndrojnë në këmbë i tërguar i Allahut pa që e qofë në bitë të thot. Kush nga muslimanët i delkra një jetimi duke u përkujdesur për ushqimin e ti, nëse s'ka bërë në një mëkat të pa falshëm, Allahu do t'a fusë në gjenet. Përmes kësaj thënje, a i përgëzon me parajsa ata që përkujdesen për jetimet. Kurani famlartë, ata që ndonë se vetë janë halëgjinjë, pasurin e ndajnë me jetimin i cilëson si bëmirës të vërtet. Abdullah i bën Omeri, i cili ka kaluar në përshkollën pejga Amerike, ka të reguar për pikri në një shprehi, që në sofrën e ti të mos mungoj jetimi, shembul i shkëllqyrë që fletë për ndjesin që duhet të të regojmë në këtë temë. Nga anë atjetër, Muhamedi pa që e qofën të ka thënë se, shtëpia më e dobishme ndër shtëpitë e besimtarëve, është ajo në të cilën tregohet mirësjellja ndaj bonjakut, ndërsa shtëpia më e keqe ndër muslimanët është ajo në të cilën keq trajtohet bonjaku. Duke shënjuar kështu se sjellja ndaj jetimit përbën kriterin kryesor për cilësimin e një vatre si vatre e mirë apo e keqe.